Vullnetin e tyre përmes votës se shprehën më së shumti këtu. Prandaj, sipas të dhënave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Zveçani prin me 83.92%, duke u bërë komuna me pjesëmarrjen më të lartë në zgjedhje. Njësoj mobilizim kishte edhe në Leposavić, ku 74.87% votuan në zgjedhje lokale. Sipas këtyre të dhënave të gjitha komunat me shumicë serbe u treguan mjaft të mobilizuara për votim. Mirpo, sipas kandidatit nga Iniciativa Qytetare Mitrovica Erden Atiç, në Mitrovicën e Veriut kishte shumë parregullsi. Madje shprehet që këtu pati edhe votim të dyfishte, votim në emër të personave të vdekur. Votimi shumë fisht prej disa personave, pastaj ka pas edhe votim me dokumentat personave që nuk janë gjallë, të cilët nuk me letër njoftima, do më thonë të njerëzve të vdekur. Gjithashtu, ka pas, kena pas në rezistencë, do më thonë vëzhgust e iniciativës, në disa klasë, në disa vend votime nuk ju ka lejuar qasja. E të gjitha këto veprime, si pas ati që serbët i bën në koordinim me institucionat në Serbi. Edhe qeveria e Serbisë direkt, do më thonë, kam bërë një mobilizim kënë se qytetarë dhe populli sërbë në Kosovë janë në rezik, edhe kanë kriju kështë një faralarmit të rem. Këtë e konfirmoj edhe vetë kandidatja listës serbe në Graçanic, Liliana Shubaric. Ajo përmes një postimi në rrjetin social Facebook falenderoj presidentin serb Aleksandar Vučićin, pasi që theksoj që i njëti është arsyeja për fitoren historike të listës serbe. Se pati pa regullësi në procesin zgjedhor në këto komuna, e theksoj gjatë së martës edhe Viola von Kramon nga delegacioni i Parlamentit Evropian. Ajo thot që kandidatës që nuk ishin të listës serbe u kërcënuan. Ka kërcënim të madh të votuesve dhe ndaj kandidatëve të cilët nuk vinë nga radhë të listës serbe. Kjo është ajo që të gjithë kemi dëgjuar nga bashkëbiseduesit në veri. Bashkëbiseduës dhe qytetarë të ndryshëm dhe prandaj e kemi vendosur në raport. Kam pasur dëshirë të jetë ndryshe, sepse është në interesin ton të shohim pjesëmarrje të lloj-llojshme dhe të shumë partive politike në veri, por ka munguar. Në nivel të Kosovës, pjesëmarrja në zgjedhje ka qenë 42.50%.